Mes Romeos dhe Donaldit, Alexia zgjedh, ju tham se në televizionin Klan do të fillon të një program fani me VIP-a që do të drejtohej nga Rudina Dembacaj dhe sigurisht o dhe episodi parë të ftuarit që Rudina vendosi në sfit të vështir ishin Visjan Ukcenaj, Rudina Hajdari, Erviz Behari. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Cindy Marina dhe Alexia Pereshi. Kjo e fundit i është përgjigjur një pyetësori, ku pyetjet ishin kryesisht me Romeon. Kë do të shpëtoje, Romeon apo Julietën? Julietën. Cilin do të zgjidhje, Romeon apo Donaldin? Donaldin. Ajo pohoi gjithashtu se dikur kishte bërë një tatuazh me emrin e një djali që nuk ishte i Romeos dhe tani e ka fshirë. Thank you.